Ne kemi marrë vendimin që të qëndrojmë për 24 orë. Pa lëvizur, tu për para kryeministrisë. Gjoja punë mikrofon. A jemi të gjithë me ne? Atëherë, mikrofonin do e fikim një orë, të qetësohemi, mos kemi nga kakofoni, dhe pastaj me qetësi të flasim gjithë me radhë. Tani të vendosim çdo qytetar. Kur çdo qytetar do flasim, kemi kohë të qëndrojmë këtu. Ta qetësojmë pak situatën dhe vazhdojmë flasim. Faleminderit gjithëve. Bravo.